Jo vetëm bursat në Amerikë reaguan pozitivisht ndaj lajmit për zgjedhjen e Donald Trump si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në të njëjtën kohë, kthimi i tij në shtëpinë e bardhë u prit me një entuziazëm nga individ dhe lëvizje të krahut të djathtë në mbar botën. Nga ky trend nuk shpëtoi as rajoni i Ballkanit Perëndimor, ku për entuziazmin e madh u dallua presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik, si dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Megjithatë, fakti që retorika e presidentit të sapo zgjedhur të SBA-s është e pëlqyeshme për veshët e të gjithë atyre që mbajnë për zemër pozicionin ideologjik të krahut të djathtë, nuk do të thotë domosdoshmërisht se lëvizjet konkrete të Washingtonit do të përshtaten atyre. Ne kur nuk do të ndalemi së mbështeturi Trumpin, sepse administrata e udhëhequr nga Joe Biden ishte shumë e padrejtë dhe keqdashse ndaj nesh, theksoi Dodik. Në Beograd nuk u festua hapur, por krijua përshtypja se dhe autoritetet lokale ishin më të kënaqura që kandidati republikan arriti të triumfoj. Disa ditë pas zgjedhjeve, mediat nxituan të njoftojnë se presidenti serb Aleksandar Vučić kishte patur një bisedë telefonike me Trump, duke shtuar se Vučić ishte një nga 15 liderët botëror ndër të parat që kontaktuan drejt për drejt me presidentin e ri amerikan. Në të njëjtën kohë, Beogradi u suvatua me postera të organizatës nacionaliste Naši me një hartë të Serbisë së Madhe dhe mesazhin se Trump duhet ta bëjë Serbinë të Madhe gjithashtu. Çuditërisht, postera shumë të ngjashëm u shfaqën dhe në Prishtinë, me ndryshimin se ato i bënin thirrje Donald Trumpit që ta bënte Kosovën sërish të Madhe. Me pritshmëri kaq të larta dhe kontradiktore për mandatin e dytë të Donald Trump, pyetja e madhe është nëse dhe kush do të zhgënjehet pasi ai të ulet sërish në zyrën ovale, duke mos harruar se Trump drejtohet nga interesat dhe jo nga emocionet. Aleksandar Popov, drejtori i Qendrës për Rajonalizim, theksoi për median serbe Nin se është jashtëzakonisht e ndërlikuar të parashikojnë hapat e ardhshëm të Donald Trump në afat të shkurtër, e lëre më në afat të gjatë. Ajo që është mjaft të sigurt është se Trump nuk ka asnjë lidhje emocionale me rajonin e Ballkanit Perëndimor. Nuk duhet të harrojmë faktin se ai është një politikan shumë i paparashikueshëm, edhe përjedhoi se si u soll me mandatin e tij të parë, nuk duhet të jetë tregues se ai do të veprojë në të njëjtën mënyrë në 4 vitet e ardhshme, theksoi Popov. Kujtojmë se kurore e politikës së Trump ndaj rajonit në mandatin e parë ishte marrëveshja e Washingtonit mes Kosovës dhe Serbisë. Shumica e pikave të së cilës mbetën të paplotësuara, pasi u bë qartë se Joe Biden do ta pasonte atë. Mirpo para nënshkrimit të marrëveshjes, të cilën e kishin siguruar Vučić dhe kryeministri i atërshëm i Kosovës Abdullah Hoti, u foli intensivisht për marrëveshjen, e cila u negociua nga Vučić dhe Hashim Thaçi nën patronatin e Richard Grenell, i dërguari special i presidentit amerikan për rajonin, por çdo marrëveshje dështoi kur gjykata e Hagës paditi Hashim Thaçin. Aleksandar Popov, drejtori i Qendrës për Rajonalizim, theksoi për median serbe Nin se tani rajoni i Ballkanit Perëndimor po mendon për lëvizjet e mundshme të Donald Trump në 4 vitet e ardhshme. Në këtë kontekst, më së shpeshti diskutohet për planin e pretenduar të demarkacionit, sipas të cilit veriu i Kosovës do t'i takonte Serbisë, kurse lugina e Preshevës Kosovës. Dikur gjatë mandatit të parë të Trump, Vučić dhe Hashim Thaçi e negociuan këtë. Kështu që me të drejtë disa shpresë se një plan i tillë mund të kthehet sërish në tryez. Problemi me atë marrëveshje është se do të kishte pasoja afatgjata në rajon dhe më gjerë, sepse shkëmbimi i territorit mes Kosovës dhe Serbisë do të hapte automatikisht çështjen e Republikës Srpska. Edhe nëse Republika Srpska mund të ndryshoj statusin e saj, pse nuk mund të ndryshoj Katalonja, Skocia apo në një vend tjetër. Një gjë tjetër që do të pengon të ringjalljen eventuale të planit për zvëndësimin e territorit është se sot situata në verit Kosovës është dukshëm më ndryshe nga sa ishte 5 vite për para. Të mos harojmë se ndërkohë Vučić dhe Kurti kanë bërë një sër lëvizjesh që kanë ndryshuar në mënyrë drastike situatën në teren. Serbët u tërhoqën nga institucionet e Kosovës dhe Tina e mbushi vakumin me njerëzit e saj. Sot kemi policinë e Kosovës në veri, nuk kemi dinar, kemi targa, nuk kemi posta dhe banka.
Në rrethana të tilla shtrohet pyetje e madhe, nëse Albin Kurti do t'i shkonte përmbar ndonjë ndryshimi kufive. Theksoi Popov duke shtuar se megjithatë, kjo në vetvete nuk do të thotë se bashkëpunimi me Trump do të shkojë pikrisht ashtu siç shpreson Beogradi. Nuk duhet të habitet askush nëse SBA nën Donald Trump fillon të rrëshqas nga karrika e politikës jashtme, me të cilën është mësuar Beogradi zyrtar. Diplomati Srećko Đukić u shpreh nga ana tjetër se pozicioni ideologjik i Donald Trump, edhe pse i lidhur me disa faktor politik në rajon, nuk do të thotë domosdoshmërisht përçarje radikale status quo. Sipas tij, gjërat në botë janë shumë komplekse se sa i shohin disa politikanë në rajon. Trump patjetër do të largohet nga politika e administratës Biden, por gjërat nuk janë dhe aq të thjeshta. Ata sigurisht kanë prioritete gjeopolitike shumë të rëndësishme se rajoni Ballkanit. Në çdo rast, derisa të shohim lëvizjet e para të Trump në nivel ndërkombëtar, të gjitha çfarë mendojmë dhe supozojmë janë një llogari pa hanxhi, potencoi Popov. Administrata e Presidentit Amerikan Joe Biden ka hequr kufizimet që prandalojnë Ukrainën të përdorë armë amerikane për sulmuar thellë brenda territorit rus, kështu kanë raportuar mediat amerikane më 17 nëntor. Të raportime nuk i ka komentuar shtëpia e Bardh, ndërsa të hënën më 18 nëntor, Presidenti Amerikan Joe Biden e ka përmendur sërish mbështetjen e qeverisë amerikane për Ukrainën, teksa ka folur në samitin e 20 vendeve më të industrializuar në botë, G20-s që po mbahet në Rio de Janeiro të Brazilit. Në të gjithë duhet të punojmë për t'u dhënë fund konflikteve dhe krizave që janë duke gërryer përparimin drejt përmirësimit sigurisë në botë, ka thënë Biden. A i ka thënë se shtetet bashkuara mbështesin fuqisëm suverenitetin e integritetit territorial të Ukrainës, të cilin në këtë tavolinë, sipas bindjes time, duhet të veprojë njëjtë, ka thënë Biden. Me herët gjatë ditës, Kremlin e ka akuzuar Biden se po synon të përshkallëzojë konfliktin në Ukrainë, me ishin në kufizimeve në armën në rrezet të gjatë. Këto deklarata janë bërë pas raportimeve në disa media se Biden ka dhënë lejeje Ukrainasit të përdorin armët amerikane më thellë në sulmet kundër Rusisë. Këto zhvillime vijnë pas disa muajve të lobimit të zyrtarëve Ukrainës, përfshirë presidentin Volodymyr Zelenski, që shtetet e perëndimit i japin Kievit dritën e gjelbër për të përdorur armë për të zhvilluar shënjestrat më larg. Shtetet e Bashkuara dhe disa vende të NATO-s kanë vendosur deri më tani kufizimin se deri në çfarë distance mund të përdorin armët. Arben Dashev, si ekspert i sigurisë, duke komentuar vendimin e presidentit amerikan Joe Biden, e konsideron si përfitim të Ukrainës në pozicionet e vijës së frontit. Vendimi i presidentit Joe Biden për përdorimin e raketave ATACM dhe Ukraina në Kursk e shoh si përfitim të Ukrainës në pozicionet nga fronti, pra në përfitim të shpejtë. Aty Rusia ka marrë 10,000 trupa në veriorë në rajonin e Kurskut. Qasin në Rusi se shosi një aksmarje ndaj Ukrajinës, shpreh Dashevci. A i parashikon një përfundim të shpejt të luftës. Në anën tjetër, një zëdhënës si prezidenti rus Vladimir Putin ka paralajmëruar britanikët për luftën bërthamore drejt në Krishtlindje. Kjo pasi Ukraina ju dalia për të lëshuar raketa perëndimore me rrezet të gjatë veprimin në territorin e Kremlinit. Sergei Markov, një zëdhënës si Putin, tha sot se aleatët perëndimor duhet të përfshijnë Britaninë, Francën dhe SBA-n dhe kishin bërë një hap të madh drejt konfliktit bërthamor, duke i dhënë Ukrainës një miratim të tillë. Markov tha se lëvizja e presidentit amerikan Joe Biden mund të nënkuptojnë se britanikët nuk do të jenë më në gjendje të urojnë njëri tjetrit gëzuar Krishtlindjet, pasi mund të ishin në strehimore nukleare.